mos e bash Rumusin. Apo më lëmë i kryt sekondat e mi. Ka ik prej Kosovës. Kush ka ik prej Kosovës? Zoti Elez, ai si ka bërë kene po. Lumezi. Nuk po ndigjoni. Lumezi. Adnan. Jo, i kryve sekondat që më të kqyr. I kryve sekondat. Veç pak. Nalu 3 sekonda të ka dal. Adresoje po, Arton, adresoje faktin që prokurorët kanë shku te Ramush Haradinaj me Nuk kanë shku prokurorët te Ramush Haradinaj me marr. I ka thirr zoti Haradinaj për të thënë për hetime. Jo, ka thirr. Ka dëshmi, madje bash ju e keni dhënë, po. e keni sqaruar që nuk kanë shku prokurorët me marr dëshmi, kanë shkuar me marr dosjet dhe i kanë marr dosjet. Pra, nuk po flasim për një dëshmi, Po flasim për një lëndë, për korrupsion, ku ftohet kryeministri në cilin po, cilin e dëshmitarit dhe nuk shkon me dëshmu në prokurori speciale nga frika që mund të vinë nga akuza e dina. Lutem mos e bash Rumusin. Apo më lëmë kryt sekondat e mi. Ka ik prej Kosovës. Kush ka ik prej Kosovës? Zoti Elez, ai si ka bërë. Unë me nalë. Po normal. Unë me nalë. Unë nalë, mos me kërcënu. Unë me nalë. Kërkush m'i kërcënon. Kërkush m'i kërcënon. Ju jeni ata që kërcënoni. Okej, nuk po dëgjoni, fal, jo Përparim Gruda e ka fjalën që sa pa pret. Nuk mi la sekondat jo, jo. I more disa herë. Arton. Nalu, nalu, nalu veç pak. Jo, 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 Përparim Gruda fjalën. Falni, reni, unë po ma. Prokurori për cilin po flet, ka shku në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe gjatë qeverisjes, edhe gjatë edhe gjatë qeverisjes tuaj që 5 vjet ajo dikur e kemi kundërshtuar bashkë sot po e mbrojmë. Faleminderit. Nuk po ndigjoni. Lumezi, Okej. Okej. Faleminderit.